Vitamina B12 është një vitamin thelbësore e tretshme në ujë që është e pranishme në mënyrë naturale vetëm në ushqimet me origjinë shtazore dhe duhet të merret nëpërmjet ushqimit ose duke përdorur produkte që përmbajnë vitaminën B12. Kjo vitamin është një kofaktor i dy enzimave të rëndësishme të nevojshme për proceset anabolike dhe katabolike në trup dhe ka një rol kryesor në sintezën e ADN-s, lipideve dhe proteineve të ndarjen e qelizave, në formimin e eritrocitëve dhe në mielinimin e qelizave nervore. Vitamina B12 përveç kësaj është e nevojshme për ruajtjen e nivelit normal të homocisteinës në gjak dhe rrjedhimisht për strukturën dhe funksionimin e sistemit nervor, veçanërisht për ruajtjen e funksioneve kognitive si përqendrimit të mësuajt, kujtesës së rezonimit, uljen e rrezikut për rënjen e tyre me plakjen dhe paraqitjen e sëmundjes së Alzheimerit, sëmundjes së Parkinsonit si dhe demencës. Niveli normal i homocisteinës shoqërohet gjithashtu me një rrezik të reduktuar të sëmundjeve kardiovaskulare dhe neurovaskulare, shregullim të funksionimit të veshkove dhe rrezik të mundshëm të reduktuar për paraqitjen e karcinomit. Vëmendje e veçantë i është kushtuar viteve të fundit studimit të rolit të tij si imunomodulator i imunitetit qelizor, kryesisht në rritjen e numrit të CD8+ ose NK të qelizave, të cilat janë të rëndësishme për shkatrimin e qelizave kancerogjene. Në përgjithësi, vitamina B12 ka një rol në rritjen dhe ruajtjen e shëndetit të organizmit në të gjitha fazat e jetës. Miq të dashur, edhe njëherë përshëndetje dhe mirëmbrëma nga televizioni i NTV-s. Ne sot do të flasim përsëri për një vitamin mineral do ta quajmë. Pra të gjitha vitaminat janë vetëm vitamina, ndërsa tema e bisedës ose tema e misionit sotëm është për një vitamin mineral. Bëhet fjalë për metilkobalaminën, për vitaminën e thënë ndryshe B12. Metilkobalamin, që është forma natyrore e vitaminës B12. Përse quhet metilkobalamin? Vjen nga fjala kobalt, sepse në strukturën e saj mban edhe mineralin e rëndësishëm ose mikronutrientin njëtik të formimit eritrocitëve ose qelizave të kuqe të gjakut, e cila quhet kobalt. Sot ne do të flasim për rëndësinë e vitaminës B12. Ndonëse deri sot kemi folur për rëndësinë e magneziumit, për rëndësinë e vitaminës B12, për rëndësinë e vitaminës D, për rëndësinë e vitaminës B1, për rëndësinë e vitaminës K, për rëndësinë e vitaminës B3. Sot do të flasim për vitamin mineralin, sepse brenda strukturës së saj ndodhet minerali kobaltit. A e dini që kjo vitamin nuk është vetëm një vitamin, por është edhe brenda saj një mineral? Dhe që vitamina të absorbohet, duhet patjetër një protein deri diku transportuese ose një protein efektore. Dhe kjo që e transporton ose që përthith vitaminën B12 është faktori intrinsek i gastrit ose faktori i brendshëm i stomakut. Kjo është një glukoprotein që ne do të fim më vonë në këtë çështje. Sot ne do të flasim për rëndësinë e vitaminës B12, që quhet metilkobalamin. Përse quhet metilkobalamin? Metil do të thotë deri diku transformim, pra transformohet një strukturë biokimike ose transformohet një renditje e reaksioneve biokimike. Dhe kobalt është minerali ose mikronutrienti kobaltit. Ndërsa amin do të thotë deri diku një strukturë biokimike, pra vitamina B12. Ku gjendet dhe si mund ta marrim ne atë? Kjo vitamin ndonse tretet në ujë, nuk është si vitamina A, si vitamina D, si vitamina K, si vitamina E, cila treten në struktura ose në substanca vajore. Vitamina B12 tretet në ujë dhe nuk është si vitaminat e tjera, cila derdhet direkt. Vitamina B12 depozitohet dhe vendi i depozitimit kryesor është në hepar, është në pjesën e hepatociteve, është në pjesën e retikulumit, pra është brenda qelizave të mëlqisë, brenda strukturat e trabekulave të saj. Dhe si mund ta marrim ne vitaminën B12? Ndërkohë që vitaminat e tjera mund t'i gjejmë edhe në produkte deri diku bimore ose në proteina bimore, vitaminën B12 ne jemi të detyruar që ta marrim kryesisht nga produktet e mishit. Dhe më së shumti mund të merret sepse mungesa e vitaminës B12 deri diku ne i themi shkakton një dëmtim shumë të madh në prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut. Ne dim sot që dhimbjet e muskujve, dhimbjet e artikulacioneve ose ato krampet neuromuskulare dhe ato djegjet pos shputave të këmbëve, këtu miq dashur të dëgjojmë diçka ose të dëgjojmë këtë gjë me shumë rëndësi. Shputat në pjesën e këmbëve, në qoftë se na djegin ose në qoftë se na dhëmbin, nuk do të thotë që ne kemi vetëm mungesë të magneziumit ose vitaminës D, sepse kemi dhe deficiencë ose reduktim të përpunimit apo të përthithjes së vitaminës B12, që është metilkobalamina. Dhe pjesa e metilkobalaminës merr pjesë në prodhimin apo në sintezën e oligodendrocitëve,
të cilat formojnë mielinën, ku mielina dhe shtraktet nervore, që mos të parandalohet elektrifikimi ose pjesa e elektricitetit nga një qelizë në një qelizën tjetër, nga një neuron në neuronin tjetër. Pra komunikimit bioelektrike, elektrofiziologjike midis trakteve ose sinapseve elektrike. Pra unë e përmenda pak më parë që vitamina B12 ose forma natyrore e saj, e cila quhet metilkobalamina, kryesisht mund të gjendet në produktet ose në proteinat shtazore. Dhe më së shumti ne atë mund ta gjejmë te mishi ose te veshkat e kafshëve, tek mëlçitë e kafshëve dhe tek zemra e kafshëve. Ktu ka një përqindje shumë të lartë, jo vetëm të metilkobalaminës, të acidit folik, të vitaminës B5, të biotinës, të hekurit. Pra kemi të magneziumit, të kaliumit, të kalciumit, të produkteve të tjera, cilat vërtet ofrojnë një ose ofrojnë kushte optimale për prodhimin e eritropoezës. Por çfarë bën mungesa e vitaminës B12? Vetë ky mineral vitamine, e cila është sinjali ose drita jeshile e prodhimit të rruazave të kuqe të gjakut, e qelizave të kuqe të gjakut, ose thënë ndryshe eritrocitos. Eritros do të thot e kuqe, ndërsa citos do të thot qeliz. Vetë kur kjo vitaminë reduktohet, atër lind një anemi e cila quhet anemia pernicioze. Perniciozis do të thot vdekje prurse. Mbajeni mend, perniciozis do të thot deri diku vdekje prurse dhe shumë dëmtuese. Dhe a dini se vendi më kryesor i përthithjes së vitaminës B12 është në stomak? Dhe këtu lind përsëri nevoja ose specificiteti që ne i bëjmë traktit tretës. Nga pjesa e ezofagut, në regionin e stomakut, nga pjesa e duodenit deri në pjesën e fundit të zorës trash, që është pjesa e regionit rektoanal, ose pjesa fundore e zorës së trash. Pra është shumë e rëndësishme pjesa se si përpunohet, që ne i themi faza cefalike, faza gastrike, përtypja, pjesa e shijes, pjesa se sa kohë qëndron ushqimi jonë në gojë, çfarë konsumojmë, çfarë nuk konsumojmë. Dhe vitamina B12 është një vitaminë e cila nuk është se derdhet gjithnjë, depozitohet në mëlçi për një kohë, për një afat kohor të caktuar. Por dhe dozat ditore të vitaminës B12 nuk është se janë me miligram, po janë me mikrogram, nga 2.4 deri në 2.8 mikrogram. Dhe në qoftë se ne kemi një gastrit, kemi një ulçër peptike, kemi një ulçër gastroduodenale, kemi një gastrit i cili është i shkallës së tretë, kemi një gastrit eritematoz, kemi deri diku vatra inflamatore të theksuara, reflukse gastroezofageale deri diku të theksuara, kemi dëmtime strukturore në pjesën e antrumit pilorik, në pjesën e sfinkterit pilorik, në pjesën e fundit të stomakut, atëherë do të hasim një vështirësi në përthithjen e vitaminës B12, që është vitamin minerale. Jo vetëm vitamin, siç është vitamina B1, tiamina, vitamina B2 riboflavina, vitamina B3 niacina, vitamina B5 acidi pantotenik, vitamina kryesisht B6 piridoksat ose piridoksamina, vitamina B7, pjesa vitaminës B9, folatet, por vitamina B12 ose metilkobalamina është edhe metil, shton edhe funksionet e transformimit në hepar, sepse ndihmon aty që të largohet pjesa e toksicitetit, të shtohet funksioni metilimit në endokard, në miokard, në cerebrum, në cerebellum, pra shton funksionet e pastrimit përkundrejt radikaleve të lira. Dhe vitaminën B12 ne mund ta gjejmë kryesisht te proteinat shtazore, te mishi. Pra te mishi kuq, te mishi i cili ka shumë gjak, te pjesa e veshkës, te pjesa e mëlçisë, pjesa e shpretkës, te pjesa përsëriun e përmenda dhe pak më parë tek organet e brendshme mund të gjendet e mishit ose të peshku, por më së shumti unë i përqendrohem ose i fokusohem peshive të vegjël, sepse janë edhe më pak ose kanë një kontaminim më të reduktuar të metaleve ose të grimcave të metaleve të rënda, të mërkurit, të arsenikut, apo të grimcave të metaleve më të rënda. Pra, formën ose burimin më kryesor që ne mund të gjejmë vitaminën B12 janë proteinat shtazore. Vim këtu përsëri ku ushqimet cilat kanë përmbajtje më të lartë, të tyre kryesisht
janë, është pjesa e peshkut, është pjesa e produkteve të mishit, është veshka, është pjesa e mërqisë, është pjesa e zemrës, ku kanë proteinë, ku kanë përqindje shumë të lartë të vitaminës B12, janë kërpullat e ndryshme të shëndetshme, ndërsa nga proteinat bimore, ne mund të përmendim patjetër avokadon, sepse avokadoa ka dhe përqindje të lartë omega-3, të acideve kryesisht të EPA-s, të DHA-s, që është shumë e rëndësishme përse e përket përmbajtjes së vitaminës B12. Tani do të përqendrohemi se çfarë simptomash na jep reduktimi ose deficienca e vitaminës B12. Ne të gjithë, këto janë ato dhimbjet në pjesën e shputave të këmbës, që shumë njerëz thonë që nuk po qëndrojnë dot në këmbë. Dhe për këtë fjalë, ose për këtë ne duhet të dyshojmë patjetër në çrregullimet hepatobiliare dhe në çrregullimet ndërtimore dhe strukturore të mukozës së stomakut. Pra në pjesën e aktivizimit të pepsinogenit, ku pepsinogeni është një proteazë inaktive që ndodhet tek okrizat e zimogenit, në qelizat parietale të tij ose në pjesën e jashtme të mukozës së stomakut, dhe pjesa e sepse ne na duket sikur na çpon dikush me pjesën e gjilpërës, dhe ne këtu kemi krampe ose gjithë një djegje të shputës këmbës. Veç shputa e këmbës ka receptor subkutaneal shumë të rëndësishëm, që këto dërgojnë informacione direkt në cerebelum, me anë të trungut cerebral, që aty janë traktet që nëpërmjet trakteve spinocerebellare, bulbotalamike, spinotalamike, spinoreticulare, spinoolivare, spinomezencefalike, dërgojnë traktet në pjesën e cerebelumit ose në pjesën e trurit të vogël. Unë a thashe dhe pak më parë që vetë vitamina B12 merë pjesën e prodhimin e oligodendrociteve. Mungesa e saj bën të mundur që ne të kemi dhe migren, ose dhimbje koke, të kemi disbalans të elektroliteve, pra manifestohet edhe dhimbja e kokës kur është pjesa e deficiencës vitaminës B12. Parashtrohet edhe pjesa e çrregullimeve të ekuilibrit, ku ne her pas here mund të kemi marrje mendsh, parashtrohet edhe reduktimi i feritinës, i proteinës depozituese të hekurit tek hepatocitet ose tek qelizat e mërqisë. Pra e shikojmë që nuk është se ne kur marrim magnez ose kur marrim vitamin D, ne i vendosim këtyre problematikave kapakun. Ne duhet ta shikojmë trupin e njeriu në një strukturë të përgjithshme, pra në një strukturë uniform, si duhet dhe si nuk duhet. Por kur në trupin ton dëmtohet stomaku, mukoza e zorës holl, mukoza e zorës trash, atëherë në trupin ton nuk shkojnë shumë mekanizma fiziologjik, reaksionet enzimatike, lëvizje citoskeletike, transkriptimi, translacioni geneve, pra rileximi, përkthimi i geneve ose i acideve nukleike përkatëse. Këtu një ndër faktorët ose si mund ta shikojmë ne që kemi një dëmtim ose kemi një deficiencë të vitaminës B12. Ne kemi në shumicën e rasteve skuqje të pjesës së syve ose uveitis. Pra inflamim të strukturës së syve. Mund të kemi deri diku një retinit nekrotik. Retiniti nekrotik është inflamacioni i retinës, i cili mund të manifestohet dhe me dëmtime deri diku irreversibël të retinës. Por mund të kemi dhe dëmtim të nervave të syrit, mund të kemi dëmtim të nervit oculos, të nervit oculomotor, të nervit rectus oculis lateralis, rectus oculis superioris ose rectus oculis anterioris, pra dëmtim të strukturave nervore të syrit. Deficienca e vitaminës B12 sjell anemin pernicioze, e cila është një anemi shumë e rrezikshme, sjell anemin megaloblastike, ku kemi eritrocitet me formë, me strukturë, me dimensione deri diku jo të shëndetshme dhe i kemi pak më të mëdhaja, madje deficienca ose ulja e prodhimit ose ulja e përthithjes vitaminës B12 sjell edhe dëmtime të tjera metabolike ose autoimune, sjell edhe tiroiditin ose Hashimoton, pra dëmtime metabolike në funksionin e tiroides. Vitaminat B kryesisht prodhohen edhe nga bakteret e shëndetshme të zorrës së trash, por mekanizmi më kryesor i vitaminës B12 është kryesisht në stomak, sepse aty prodhohet glukoproteina specifike integruar, e cili është faktori intrinsek i gastrit. Ai përthith vitaminën B12, por ky faktor nuk prodhohet dot kur ka acid hidroklorik të ulur, kur mekanizmat e fazës cefalike të retropulsionit të peristaltikës centrale janë të reduktuara, kur stomaku ka një kandidioz ose kur brenda strukturës së tij ka myk, atëherë vitamina B12 nuk arrin dot që të
përthithet mjaftushëm dhe të shkojë siç duhet në pjesën e duodenit dhe të futet siç duhet në qarkullimin portal për të depozituar në mëlçi, sepse depozitohet vitamina B12 në mëlçi. Prodhohet edhe nga probiotikët e zorrës së trash në pjesën e fundit të kolonit, në kolonin descendent, nga laktobaciluset edhe nga bifidobakteret, Bifidobacterium lactis, Bifidobacterium infantis ose nga Bifidobacterium bactrum. Por është shumë e vështirë që pra, është më e rëndësishme që të përthithet në stomak sesa në zorën e trash nga probiotikët. Këtu kemi dhe shfaqjen më kryesore ose inflamacionet kryesisht të kapakëve të syve, inflamacionet cilat ne i konstatojmë me emrin alergji, kemi një alergji të lehtë, kemi skuqe, kemi inflamacion të retinës, të pjesës rrethuese cila rrethon ose mbështjell pjesën e syve, pra të UV-s ose pjesës kryesore cila rrethon edhe kapakët e sipërme të syrit, ne këto i mendojmë sikur këto janë si pasojë alergjisë, por në trupin ton duhet të mendojmë se diçka nuk shkon. Pra, dhe dëmtimet e retinës, edhe dëmtimet e nervave lidhen me uljen e prodhimit dhe të depozitimit të vitaminës B12. Dhe një ndër shkaktarët më kryesor që unë ua përmenda dhe pak më parë janë dëmtimet strukturore ose dëmtimet fiziologjike të stomakut, bypasset, ngrënjet e një pasnjëshme ose ngrënjet e herpashershme. Është pjesa e përdorimit të alkoolit, është pjesa e përdorimit të lëndëve të ndryshme deri diku narkotike, është pjesa e pagjumësisë. Pagjumësia ndikon në përpunimin, në prodhimin, në përthithjen e vitaminës B12. Dhe unë këtu do të bëj edhe një parantezë. Vetë, miq dashur, mos rendni kot në farmaci duke marr vitamin B12. Për të marr një vitamin B12 duhet patjetër një konsultim me personelin e duhur mjekësor, duhet një konsultim i veçantë dhe nuk mund të merret dot vitamina B12 në formë sintetike. Në forma sintetike e vitaminës B12 është ciankobalamina e cila nuk përthithet dhe ka një përthithje shumë të ulur. Vitamina natyrore B12 quhet metilkobalamin, sepse brenda ka vendos në punë edhe sistemin e transportit ose sistemin e transportimit apo sistemin e transformimit të mëlçis, që këtu është reakcioni i konjugus, reakcioni hidrolizës, reakcioni konjugimit, është pjesa e prodhimit të glutationit ose të antioksidantëve, të mekanizmave të mëlçis, pra të mekanizmave pastrues të mëlçis, ndërsa forma sintetike, ciankobalamin, nuk shërben për asgjë. Pra deri diku është inekzistente. Dhe doza ditore që ne duhet ta marrim nuk është shumë e lartë, nuk është miligram, por është mikrogram. Pra 2.4 mikrogram deri në 2.8 mikrogram. Dhe në qoftë se këto dozat bien ose në qoftë se ne kemi dëmtime strukturore në stomak, si ulçer peptike, ulçer gastroduodenale, kemi të bëjmë edhe me dëmtim të strukturës së mukozës së zorrës së hollë, me patologjinë celiake, me Crohn disease ose me sëmundje të tjera metabolike, autoinflamatore ose autoimune, atëherë do të hasim vështirësi në përthithjen e vitaminës B12. Siç u përmenda dhe pak më parë, një ndër burimet më kryesore të marrjes së vitaminës B12 janë kafshët. Domethënë janë proteinat shtazore që janë ato. Është pjesa e mëlçisë, është pjesa e veshkës, është pjesa e zemrës, është pjesa e shpretkës, sepse aty ndodhet përqindja më e lartë e vitaminës B12. Pra, kjo vitaminë është shumë e rëndësishme. Ndërkohë që merr pjesë në pjekjen, merr pjesë edhe në modulimin e limfocitëve CD4+ dhe në limfocitë CD8+. Pra rregullon edhe përqendrimin limfoidien ose nyjet limfatike në mezenter. Rregullon edhe funksionet e apendiksit ose rregullon edhe funksionet e apendicitit, ku apendiciti është komandatura kryesore e limfocitëve T dhe B, të cilat ndodhen aty kur ka një inflamacion në zorën e hollë ose në zorën e trash. Vetë reduktimi i vitaminës B12 dërgon edhe në mpirjet e duarve ose në mpirjet e mozave të gishtave, të këmbës ose të duarve. Bën të mundur reduktimin ose lodhjet apo dhimbjet e kokës her pasere. Bën të mundur dhe neuralgjit oksipitale, temporale, frontale, trigeminale. Pra bën të mundur dhe elektroforezën jo të shëndetshme të komunikimeve sinaptike nga një qelizë në qelizën tjetër, që ato marrin informacionin e tyre nëpërmjet aksoneve, të cilat janë disa zgjatime ku dërgojnë informacionin bioelektrik me anë të neurotransmetuesve të tyre. Pra një ndër shkaqet më kryesore të deficiencës apo të uljes së vitaminës B12 është stili jetesës tonë. Prandaj stili jetesës tonë duhet të jetë primar dhe shumë i rëndësishëm dhe mos të rreshtim kot
pas vitaminave sintetike në përvende të ndryshme, por të kemi konsult pa tjetër me personelin e specifikuar mjekësor. Nga unë Luciano Bardi dhe nga televizionin në TV-s, ne të do të rishimi përsëri në puntatat e ardhshme të emisionit Box Shëndeti. Natën e mirë mish, të mirë u takofshim.